Zjate e jetimeve për dosjen partizani është cilësuar e pa precedent nga dëndri ish krej ministrit Sali Berisha i Amar Bër Maltezi. Me antë një reagimi drejtuar krye prokurorit Altin Dumani, Maltezi është prejur se gjithove prim që a i ka kryer me pronat ka qënë legjitime, ndërsa gjithashtu akuzon spak për standartet të dy fishta, ku si pas ti duhet të hetuet krej ministri Edi Rama për aferat që ka kryer. Edi Rama me një firmë të vetën ka dhuruar 6 milion metr katror troje në brekdet për miqt e të afrmit e vetë dhe duke ju hequr edhe taksa si pas qefit apo gjepit, ndërsa spak mbjullë syt dhe kthejt në vegël politike të qeveris për këto vjedhje masive. Edi Rama ka shpërduruar dëjtyrën duke sjell afro 320.000 euro dëm në financat e bashkis, por mbrojtësit e interesit publik nuk gudzojnë të shprejnë do se kanë administruar si provë gjithë vendimet e gjukatave lidhur me shkele ligjore të Edi Ramës. Afor menës nuk gudzojnë spak të shprejnë për urdhuruesit e vetë. Si pas maltezit, se spak hetuar vetëm 6 muaj nuk qëndronë. Ndryshe nga sa shkruani se kin se 6 muaj nuk kanë qëtë mjaftueshme, ju keni mbi 3 vite që po jetoni me emër e mbi emër, mua dhe fëmijet e mi. A i gjithashtu hedhë akuzës se institucionet e drejtsis janë të kapur nga qeveria. Kapja e drejtësis dhe keqë përdorimi politik nga Edi Rama ka bërë që këto 7 vitet e fundit, të mos ketë as një vendim që bjen desh me dëshirat e Edi Ramas. Dërgoj që as një gjukat shqiptare nuk ka dhënë një vendim kundër qeveris këto 7 vitet e fundit, Shqipëria është dënuar dhe gjobitur më shumë se kur në histori, në arbitrajën dërkomtare që i paguajnë të gjithë shqiptarët. Më 22 të torë të viti që lamë pasja Marber Maltezi u arestua nga spak në në akuzën e korupcionit për oferën e privatizimit të ish kompleksit partizani. Për të një dosje, ndosje, për i 30 djetorit ish kërëj ministri Sali Berisha që ndronin bëllur në shtëpi, në në masën e sigurisa arrest shtëpia.